Një panel për e dy gjyshtarë është e uleksit dhe një gjyshtari Kosovar në gjukatën e qarku të Prishtinës shpallën fajtor të pandeorit Muj Ukaj dhe në gjatë shatri për vepra kriminalet të aktiviteteve të papërgjeshme ekonomike, bëndëditur e uleksi për mes një komunikate për media. Si pas këti misioni, plerim zvirësa është shpallur fajtor për veprën penale të abuzimit me dëtyrën zyrtare, ndërsa e qefser baholli është liruar nga akuzat, që të katër këta persona kanë qënë zyrtar Blerim Zvirtha është dënuar me 3 vjet e 4 muaj burg, shumë për prej 6.000 euro është konfiskuar dhe do të derdhet në thesarin e Kosovës. Muaj Ukaj dhe Nexhat Shatri janë dënuar me nga 2 vjet e 2 muaj burg. Dënimi ndaj këtyre dy të pandehurve është pezulluar dhe ai nuk do të, të ekzekutohet nëse ata nuk kryejnë ndonjë vepër tjetër kriminale në periudhën prej 4 vitesh, thuhet në njoftim. Prokuroria është përfaqësuar nga një prokuror lokal i zyrës speciale të prokurorisë së Kosovës.